Politikë po, madje unë edhe sot e kësaj dite, edhe pse kanë kaluar 25 gati 25 vite, 24 më kanë pushën. Po an luftoj që të arrij të bëj diçka me këtë, që të bëj një ndryshim të tillë. Madje jam edhe vetë që i ndjek këto rrjetet edhe institucionet e shkencës, po? Siç kanë dhënë edhe Elon Musk një version të ri tani, do të bëj një kantin Po, çipi i Elon Muskut, po. Po. Edhe pse jo, do doja të dilja vullnetar për këtë. Ah, do dilje vullnetar për Elon Musk, për atë çipin që do vendoset për tecur, për të ngritur njerëzit në këmbë. Nga kjo s'ka për të hequr dorë kur, kështu që me inovacionet jam gjithmonë afër dhe pse jo, nëse do ishte e mundur që kjo të fillojë, do e pranoja me kënaqësi. Atë pse në të gjithë globin mund të jenë më mirë që shkojnë në bëjnë kërkesa atje, ndoshta ai të shohë edhe kërkesën time. Po, po, e kemi shqiptare, e kemi vajzën që menaxhon ChatGPT-n, edhe është marrë me inteligjencën artificiale. Mund të bëjë edhe ndonjë favorizim, nuk e di. Të falenderojmë shumë, Bajram. Të falenderojmë që ishe me ne në mëngjes. Faleminderit. Të falenderojmë shumë. Ja kaloni mirë. Gjithashtu edhe ti, edhe punë të mbarë se po shko në punë, edhe pse trafiku të pengojnë në vjen studio. Bajram, të pyse pak edhe për maratonën. Si ishte maratona? 22 garues nga ju morët pjesë. Nga ku deri ku, sa zgjati, ku shfitoi?